Minutat e vazhdim të nderuar shikues janë të rezervuar për bisedën me mysafirët të ftuara, ashtu siç ju kemi parlemruar në hyrjet programit të mëngjesit, do të flasim me Shannon Ramaka nga Shkolla Amerikane në Kosovë, po shpresoj që e thash mirë mbi emrin apo. Good morning, welcome. Gjithashtu e kemi të ftuar në studio edhe Ujkane Beshiri. Mirëmëngjes, Ujkane, mirë se në studio në programin. Faleminderit shumë për ftesën. Atëherë për të informuar shikuesit, nga fundi i muajit mbahet samiti Kosovo Learning Summit, që është i pari për këtë vit 2020, me qenë është i katërti nëse nuk gaboj prej kohës kur keni filluar që të mbani samite me tema të ndryshme që janë në interes në përgjithësi për procesin e mësimdhënies në vendin tonë. So at the end of the month, the summit is going to happen, and let's talk about the importance of it. Okay, so 4 years ago we had our first summit. It was called Engaging Learners. And it was developed because at the time in our own school and in our country, I believed we had a need for training for how to develop learning that was more active in the classroom. In the last 4 years, we've done a variety of themes, and this year the theme is designing learning. Atëherë e gjithë kjo filloi 4 vite më herët dhe tema e parë, e cila është përzgjedhur domethënë 4 vite më herët, ka qenë si të angazhojmë fëmijët edhe nxënësit në mësim. Temat çdo herë lidhen dhe përzgjedhen në bazë të nevojave që mbretërojnë brenda asaj kohe në shkollë, po edhe në rajon në përgjithësi. Çdo herë tema domethënë përzgjedhen në atë mënyrë. Këtë vit temën e kemi design thinking dhe pastaj do të flasim pak më tepër. Jo, po e shpjegojmë një herë në fakt çaj vjen dizajni i të menduarit është koncept i ri edhe për ne edhe gjithandej apo. So often we think of what is the teacher doing to engage students in learning. And really the focus needs to be a little more student-centered, so we're being aware of what students are doing to achieve the learning. Okej, atëherë shumë shpesh domethënë si mësuesi edukator mendojmë se si t'i angazhojmë nxënësat sa më tepër, edhe si ata t'i fusim në të menduarit në mënyra më të përshtatshme që atyre ju përshtaten fëmijëve, domethënë ku fëmia të jetë në qendër të vëmendjes. So design learning involves knowing where the students are at, what the objectives are for the learning. It's not just about the teacher knowing what to do and teaching and kind of a chalk and talk approach. Atëherë design learning, dizajnim i të mësuarit do të thotë që mësuesi përgatit objektivat e orës në bazë të nivelit se ku nxënësit janë. Domethënë, jo mësuesi të imponoj apo të planifikoj si në tërësi, duke mos i njoft nevojat e nxënësve, po duke njoft pikërisht nevojat e nxënësve të bëhet edhe dizajnimi i të mësuarit. Në anglisht është termi chalk and talk, domethënë mënyra tradicionale e mësimit ku përdoret shkumsi edhe mësuesi flet gjithkohën. Pak po elaboroj që më shumë me kuptu. Ndërsa kjo domethënë është që mësuesi planifikon, i krijon objektivat pikërisht për nevojat e nxënësit. Pra, krejtësisht prej nevojave të nxënësve ashtu edhe ora mësimore. So based on the students' needs, that's how the teacher also plans the class. And what the final objectives are. And what are the other considerations when we try to optimize learning? Domethënë, cilat janë po ashtu dhe mundësit që me optimizu të mësuarit. Domethënë me qit në një shkallë edhe më të lartë procesin e të mësimit. Për shembull, brenda klasës mund të ketë nivel të ndryshëm të nxënësve, apo jo, dikush mund të jetë më i mirë në një lëndë tjetër ose më i shkallët, dikush më pak i shkallët dhe i ketë gjithë të grumbulluar brenda një klase. Si mund t'ja bëjmë mësimdhënësit? So, in a normal class, there are a variety of students and with different levels in achievement. And how is that possible to suit everyone? So it takes a lot of planning. Me shumë kohë në planifikim. So as a teacher, we want to understand what do we hope this child to achieve, and what are the ways we help that child achieve it. For this one child, they might need a very different approach than someone else. So you can't just come into the classroom with one approach. You have to prepare and plan ahead. Atëherë gjithçka është e qasja. Nuk mundesh domethënë ti si mësues sot një qasje me përdor për të gjithë nxënësit. Secili nxënës e ka domethënë ka nevojat e veta, i ka shkaqësitë e veta, edhe mësuesi në momentin që e kupton se cilat janë nevojat e atij nxënësi, në atë mënyrë domethënë duhet të bëhet planifikimi.
Mirë, summiti do të jetë 2 ditë, apo? Çfarë do të ketë brenda këtyre 2 ditëve? Si mendoni ju që ti jashni në fakt mësimdhënësit që të jenë pjesë e këtij summiti? So the summit is going to be 2 days. How are we going to attract teachers to take part? So right now we have 92 people, and we have just posted on a Facebook event page that is linked to the American School of Kosovo page. But this whole event is made possible through the foundation of the American School of Kosovo, which is a nonprofit, and also working with GIZ. So our previous lists of people who have come before has really grown. So we already have 90 people who are registered. Atëherë deri tash, vetëm me një postim në Facebook, në faqen zyrtare të shkollës në Facebook, vetëm me një postim kemi arrit që ti jenë aty në 90 sajte. Ashtu, i kemi të regjistrojmë diku 92 më saktësisht mësues të interesuar. Që janë të shkollave publike në nivel vendi? Po, qashtu. Do të thënë gjithë kjo është realizuar në bashkëpunim me GIZ-in, edhe me, do të thënë është American Foundation, Fondacioni Amerikan. Po, qashtu. Është OJQ, do të thënë. Deri sa mund të shkojë numri i të interesuarve, nëse ka shumë a mund t'i pranoni të gjithë? So up to what number can we? 250. 250. Pas kam mjaft hapësirë. Pse duhet të jenë pjesë e këtij summiti? Ndoshta edhe kjo bisedë mund të shërbejë si një thirrje për ta. So why should they be part of this? So really, I think this is one of the best conferences, an international education conference that there is. And it's really allows people to continue their learning through the year. So what I'm hoping is that a lot of friendships will be made and projects will be made between private schools and public schools. And then even throughout the year, we will continue with our learning. So that is a very different type of conference than just you go to have fun and to enjoy and meet colleagues. Atëherë, një prej qëllimeve të këtij summiti është po ashtu edhe të bëhet shoqërzimi i mësuesve të shkollave private dhe të shkollave publike në mënyrë që ata të vazhdojnë projektet edhe në të ardhmen. Summiti është një prej konferencave më prestigjioze në vend dhe deri tash domethënë ka treguar interesim të madh të mësuesve për me marrë pjesë, edhe shpresojmë domethënë që me qenë se ndodh në këtë periudhë të vitit, mësimet që t'i marrin ose idetë që t'i marrin që ata të jenë gjendje dhe t'i aplikojnë. Që dallon prej konferencave tjera, ndoshta ku shkojnë vetëm arktohen, marrin disa mësime edhe mbetet me aq. Ne çdo herë, domethënë edhe në vitet e kaluara, janë lidh raportet mes mësuesve dhe kanë vazhduar me projekte edhe pas konferencës. Të sqarojmë një detaj, Ujkane, i bie që mësuesit e ciklit të tult klasor apo edhe arsimtarët, të ciklit nga e para, nga klasa e parë deri they want to clarify, is it only for elementary school or it's No, actually, this is for teachers who teach students of all ages. Domethënë nuk ka kufizim të And also ciklit, principals. po ashtu edhe drejtorët e shkollave janë të ftuar. Po, kush do të jenë folësit? Kënde kemi si mysafir të ftuar në këtë summit? Kush do të ligjeroj, kush do t'i mbaj punëtorit? So who are the speakers? Who is going to do the workshops? So we have a schedule already. And we're excited we have some presenters from Austria, from International School of Carinthia. Tani e kemi veç orarin komplet të kryer. Kemi ftues nga Austria. We have 2 presenters, James Denby and Robin Ulster, who will be the main presenters about design learning, and they're coming from Amsterdam. I kemi 2 folës nga Amsterdam dhe ata do të jenë folësit kryesor që do ta shtjellojnë këtë konceptin e design learning. And I'm excited that even locally we have Elizabeth Going of the Ideas Partnership and Valentina, who will be talking about English as a second language learners. Po ashtu e kemi edhe zonjën Elizabeth Going bashkë me Valentinën. Elizabeth do me thonë jeton këtu në Kosovë dhe ajo do të na sjell temën që ka të bëjë me do me thonë mësimi i gjuhës angleze si gjuhë e dytë.
We have other topics such as what happened to creativity in mathematics, the impact of the adolescent brain on educating middle school students. Okay. Kemi tema të ndryshme, të me thonë çfarë ndodhi me mënyrën kreative të mësuarit të matematikës, për shembull. Pastaj, si ta kthejmë këtë prap në diçka më të dashur në klas. What was the other one? Well, I don't know which one I Okay. Mirë, do me thonë, po. The building mutual respect and love of learning amongst our students. Tema të ndryshme që janë në interes, po besoj. Që ka shumë dinamik brenda dy ditëve të fshavitit. Më intereson diçka duke qenë se janë edhe mësimdhënësit për shembull dhe shkollave publike në nivel vendi që vinë aty dhe shohin përvoja tjera që ndoshta duan, por nuk mund t'i implementojnë në shkollat e tyre. A varet nga ta, a varet nga plan programi që ata e kanë të detyruar ta zbatojnë? Okay, so thinking about the local teachers, they will be part of it. They will learn, they will get on a lot of new ideas, but is it their fault that they might not be able to implement it in the school, in their own schools, or what would be the obstacle? Apo kreativiteti është mbi gjithë. Or is it the creativity above everything that? It's true. Është e vërtetë. I think really in this day of complicated pedagogies that in the end good teaching comes down to the relationship you have with the student and your passion to help the student in their learning. Do me thanë, në këtë kohë kur mësimdhënia ka filluar të bëhet një fushë komplekse, gjithçka varet nga raporti që mësuesi krijon me nxënësin, nga shkaqësitë e tij me njoftë të nxënësit, edhe pastaj në planifikimin që bëhet nga vetë ai mësues në bazë të kreativitetit që ka për me i ofruar mësimin sa më të mirë. Më falë, po se dikush e kam plan programe, aty po du me do, dikush mund të thotë, unë e kam plan programin në ndjek të plan program, që ma ka bërë dikush nga they are just based in their curriculum, you know, and they say, I have my curriculum, I'm going to teach my curriculum, so, you know. I think we have to think about our students and where we hope they will be, how they will help make Kosovo grow, also what opportunities they will have in the world. And the world is a dynamic place, and it's always growing and changing. And so as educators, we really have to be as well. Atëherë si edukator në çdo herë duhet të dimë se çka dojmë ne të nxjerrim nga nxënësit tanë, nga studentët tanë, ku dojmë ti vendosim domethënë ata në të ardhmen, duke ditur trendet dhe duke ditur zhvillimet që po ndodhin në botë. Kështu që është roli jon ai pak a shumë që ne duhet t'i drejtojmë. Kanë ndryshuar raportin mësimdhënës? So the report teacher and student has changed the last years. I think so. I think of education as the teacher being a facilitator. So yes, you can do a lot of learning on your own on the computer with individual programs, but you need someone like a coach who understands what your goals are, what are your strengths, what are your weaknesses, where do you want to go in life. And really, a teacher can do all of that. Po, është shumë e vërtetë. Me thonë tash roli i mësuesit është më tepër si një ndihmës në proces të mësimit, ku ai të udhëzon se çka më mësu, ose cilat materialet i përdor, ose cilat qëllime të kishin me të ndihmu më tepër në zhvillim, por gjitha varet edhe nga nxënësi pastaj se si vazhdon. Mirë, po është mësuesi, është roli i mësuesit ai që e mban në kontroll edhe domethënë e udhëzon më tutje. You know, the role of the modern teacher today is not easy. Roli i mësuesit modern tani nuk është i lehtë. They have to be a bit of a hero. Duhet të jenë pak si heronj, po. Edhe ky është edhe misioni. And that's the mission actually. Yes. And so really, if that is not your path, then it's better for you to find another job. Atëherë në qoftë se si mësues ajo nuk është rruga jote e suksesit, ose nuk është diçka që ty të flet, që themi na, është më mirë me u largu. Mirë, e përmendëm pak më herët që ky është edicioni 5 i këtij samiti, domethënë është viti 5 që mbahet me radhë. Impakti që kanë pasur ngjarjet në të kaluarën, e prisni që ta ketë edhe ky që do të mbahet në muajin e shkurt? Yeah, so is the impact going to be the same like previous conferences? So, you know, at the end of every conference, we've done an evaluation.
and the evaluations have been great every year, and every year we've tried to take the feedback. So for instance, this summit is on a Friday and a Saturday. In the past, we've had it on a Saturday and a Sunday. Of course, we can't make everyone happy, but we adjusted for this summit. So every summit, we have adapted, and I think that based on the past comments, it has been a huge success. And everyone keeps saying to us, why aren't you doing more of this? Atëherë në fund të çdo samiti bëhet një vlerësim, edhe çdo herë vlerësimet kanë qenë jashtëzakonisht pozitive, por edhe kështu përshtypjet e njerëzve që na kanë dhënë kanë qenë çdo herë frymëzuese që ne të vazhdojmë faktikisht me një traditë të tillë. Këtë vit, për shembull, samiti mbahet të premten dhe të shtunën. Viteve tjera është mbajt të shtunën dhe të diellën. Krejt këto ndryshime, adaptime janë bë në bazë të kërkesave që kanë ardhur nga participantët, domethënë që na i kanë dhënë përmes pyetësorëve ose edhe kështu përshtypjeve të tyre nëpër takime, po. Në fakt pse organizojmë, pse e bëni një samit të tillë? So why do you do it? E konsideroni që është diçka e nevojshme në informata që ju duan aty në sentencë për të zbatuar mandej? So I think really the bottom line is I am hopeful to give our own teachers the opportunity for a high level of professional development. So as an international educator, I have an opportunity to travel different places because of my passport, because of my previous experiences. So I have certain special opportunities. But what I see of my own colleagues in my own school is that they don't have that many opportunities. So really, by bringing international educators to Kosovo and supporting an international conference, what I'm really hoping to do is to give to my own colleagues and to Kosovar colleagues something that I kind of take for granted. Atëherë gjithçka është tek mundësia, që më ju dhanë edhe mësimdhënësve vendor këtu në Kosovë mundësi që të marrin pjesë në konferenca të këtij niveli, do të thonë të bëjnë zhvillim profesional të nivelit ndërkombëtar. Me Shannon e përmendi që kjo ka mundësi të udhtojë të marrë pjesë në konferenca të ndryshme dhe shpeshherë ndihet keq që ne vendorët nuk e kemi atë mundësi. Edhe përmes këtij eventi, përmes këtij organizimi, si shkollë arrim që t'i sjellim çdo herë folësit dhe prezantues ndërkombëtar që pak a shumë të sjellim një trend në vendin tonë, një trend që zhvillohet në gjithë botën në këtë fushë. So for instance, my colleague here, Ms. Ujkane, loves to attend professional development for her own growth. And I can't possibly, as a principal, provide everything that she would like to do. Tash për me shambullin tem, po thoj që për shambull kolegja ime për mu, unë kom qef me marrë pjesë në konferenca tilla dhe po thot jo çdo herë arrim ja plotësu ato nevoja, kështu që kjo është një prej mundësive që ja ofrojmë. Hajde po e bëjmë. Thank you. Ujkane, me qenë se u ndërlidh kjo, në ngjarjet që kanë të njëjtin karakter pothuajse që mbajnë jashtë vendit, e përmendi dhe zotja Shannon që jo të gjithë mësimdhënësit kosovar ka mundësi që të udhtojnë edhe të jenë pjesë e këtyre ngjarjeve. Plotësohesh për të sjell një frym tjetër, një mënyrë tjetër të cilën ti mundosh të aplikosh pastaj tek Kjo është pyetje për mua, po? Okej, mirë. I mësimdhënies? Patjetër, Edhe sa dallon në fakt, ku jemi ne si Kosovë në mënyrën e të nxënit? So this is the question for me. I thought so. Okej, atëherë është e vërtet që më është dhënë shumë shpesh mundësia që të udhtoj, edhe këto janë me siguri ambicjet personale që kam dëshirë me të jem në kontakt me mësimdhënësit anë mbarë botës, me trendet e reja, do të thonë që sillen në këtë fushë në mënyrë që t'i sjellim ato në shkollë dhe në vendin tonë. Sa jemi larg, ishte pyetja juaj, është shumë interesante se me çdo mësues që rren, pa marrë parasysh se ku je, problemet janë të njëjta. Problemet janë të njëjta, sepse substanca nuk ka ndryshuar, ti prap punon me fëmijë, prap jemi, të me thonë, në të njëjta problematika mirëmi, po çka ndryshon? Është kjo qasja, është kushte, ndoshta është mindset, është ajo mendësia që mësuesi duke lexuar, duke marrë pjesë në për këto konferenca zhvillohet. Për ata thirret zhvillim profesional sepse ndryshojnë gjërat, ndryshojnë procedura, ndryshojnë metodologjitë. Por çka është më e vërteta, ndryshon edhe tregu i punës
Më kupton, se ku, si që përmendi mi Shannon, se ku dojmë me i qu këta nxënësa, çfarë nxënësa po gjenerojmë ne si shkolla. Kështu që gjithçka po ndryshon në hapa jashtëzakonisht shpejt, do me thonë, mendohet që do të ketë profesionin të ardhme që as emrat nuk janë zbuluar. Kështu që është një stres jashtëzakonisht i madh për mësuesin për me ditë se çka kërkohet edhe çka t'i ofroj më shumë. Me thonë, çdo vit ka ndryshime, edhe në kurrikulën tonë. I'm talking that there are always changes and updates even in our curriculum. Çdo herë mundohem me adaptu, me fut gjëra interesante. Për shembull, këtë vit kemi fillu me Bring Your Own Device, që ka bërë kisha thënë, një shtytje shumë të madhe pozitive në të nxënit në shkollë, ku nxënësit të gjithë i sjellin tabletat e tyre, edhe është bërë si një fletore e tyre punës. Tash, do të thonë, çdo vit ka diçka, ndoshta jo çdo vit, po edhe brenda vitit shumë herë shtohen gjanat, edhe këto vinë nga networking, do të thonë, kur ti ndëgjon, shikon nëse diçka ka pas sukses në një shkollë tjetër dikon ku ka pak a shumë karakter të njëjtë me shkollën ku ti punon, atëherë mundosh me gjetë diçka të Edhe shumë mirë thotë që është një gjeneratë që tashmë është aktualizuar. Po me trejat edhe me teknologji edhe din paka shumë nëse jeton në Prishtinë, ose në Afrikë, ose në Amerikë, ose ku në Evropë, paka shumë i din zhvillimet, i din trendet edhe duan një familje edhe Unë po e shoh këtu këtë dritare, është pikrisht, çdo herë ju kemi thënë, pletorja mençur ose elektronik, çka do që të keni, është një dritare për ku ti mundesh me pa gjithë botën, edhe pse mos me shfrytzu në mënyrë efikase. Jo, edhe mos e shohin shkollën edhe është një edukim në qashtë. U përfshim debat tash, po, e lëm njerë tjetër. Faleminderit shumë që... Faleminderit shumë. Faleminderit. Edhe suksesi, po shpresojmë që sa më shumë pjesëmarrës të marrin pjesë në këtë summit. Aq interesant sa e bët, edhe unë po mendoja me ardhmë këtë që me ndëgju çfarë po thoni. You made it so interesting. He's planning to come and take part. Great, please do. You're welcome. You're welcome. Thank you so much. Atëherë, përfundojmë këtu bisedën me mysafirët e ftuar, e tutje programin e mëngjesit e vazhdojmë me muzikë dhe rikthehemi me materialet e tjera.